Në që ose ti din, që këta 30 vjet, ka në i deputet që më konkuron mu, ma thuj. Unë, nuk ka. Prit, aha. Un kam kërku që të vetë në fuqi dhe jenë një 315 i kodit penal, që gjyqtari dhe mës të denohet në që se më një vendim, që dijet se i pa drejt. Sot, gjyqtari bë me më një vendim që dijet se i pa drejt, nuk denohet. Un kam thënë me evu si ka qenë. E kuptoj. E dyta, un kam propozu njenin me evu detektivin, tamarej, detektivin privat, i cili e bën shtetin shtet,